你不是卖蘑菇？呀，命儿，还有寿命。Jam shumë emocionuar. Falënderit që kisha gjithë këto vite që e prisja këtë takim. Dhe tashi që po ndosë si më duket. Në fakt, edhe më jam shumë emocionuar sot. Më kuptonë se nuk para dalë. Nuk para dalë. Nuk delë, ha? Dhe si më duket. Shiko, të lutem, le të bëjmë një pakt. Unë dua që sot ti t'jesh vetë vetja. Të përpiqem, më kuptonë se nuk... Shumë mirë. Djali! Mirëmbrëma. Çfarë mund të shërbej? Un po marr një bërzoll, një sallatë, po. Edhe ca patate. A mund të kem një sup brokoli, ju lutem? Faleminderit. Me këto patate që mora, do dukem si lups. Po ti vetëm brokoli, su brokoli more? Se nuk është se para ha shumë. Mos i gjen dietë? Nga që mundohem, kështë të marrë linjat, më kupton se të shqip. Po ku ke nevojë ti për të mbajtur linjat? Po ja, dali se kam, pa dhe... Shiko, të lutem, unë të thash dhe që parë, unë dua që ti t'jesh vetë vetja. Të lutem, mos të ndinë si kletë, merë ato që merë gjithmonë. Po të përpiqja. Në regu, këshumë për qenë. Djali, të lutem, mund më falje. A mund të ndrojmë pak porosinë e vajzës, sepse... Në falë, se të këthyëm dhe nga rruga. Atë supën e brokolit, mund të bësh një kofsh derri, dhe më thënë? Një kofsh derri. Derri e gërë, me dhjam. Më bëj dhe një miks mishrash, për shumë. Dhe një tavë kosi, me mish qingji, dhe me mish dele brënda. Edhe me patatet skuqura, bëj një pjatë patatet skuqura, një pjatë patatet pjekur dhe një pjatë patatet e zjerë, dhe me thonë që ti kemë. Dy bërzollat më dhaja, një lartë një poshtë, futi një biftek brënda, ta bëjmë shu si tip sanduici, se bëjmë të mira ato kështë. Krapule ka? Jo di qarë në lefarë, nuk dua krapule, më bëj një pulp 5-6 kile. Edhe pilafë? Mirë, zhytje, zhytje me pilafë. Bëj një pjatë gjigante me pilaf. Do marrë për të pirë? Jo, po. Uj! Jo, do marrë një qëtë më të letë. Më bëj një vaj ulliri, edhe një tas me lullë djeli, ta kemi se mos nështë ta më vonë. Më bëj një majonez të madhe me pak salatë sipër. Po, mytë për majonezë. Futja se salatës pancetë, krem fiqe, qoftë, mytë në qoftë për dhe. Kajshë, më paka shumë si fillim, pas taj marim prapë më vonë, më kuptonë. Po, atë supën e brokolit, e le fare? Jo, po, e lashë se janë të rënda ato të shkretat, më kuptonë. Ashtu janë ato të shkretat, ashtu. Pas taj ti vetë më the, i vetë vetja. Edhe më dole vetë vetja, më kuptonë, se unë këshu ashtu darkë. Shumë mirë, jo, shumë mirë bërë. Jo, jo, shiko, shumë mirë bërë. Ke bërë, unë të falenderoj shumë që e bërë këtë. Shiko, edhe pse është takimi unë i parë, ti pa tjetër duhet t'jesh kjo që je. Prandaj po them. Djali, verë të lutem. Falenderit. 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 Shiko. Ti je shumë e bukur. Edhe këto shumë gjëra që kanë ardhur këtu janë shumë të mira, po ti më dukesh në siklet. Me thamë që do jemi vetvetja, të lutem tani. Halirshëm. Halirshëm. Po. Ta e hiqim biletin? Po hiqim i gocë, rirahat si në shtëpi. Si në shtëpi.
lasë. I kanë qarë, po të dhemë. Ora, kjo vajolirje është shumë e mirë. E ti që është e shëndetshëm, kjo vajolirë. Bën një për kurën, bën një për thonjë, bën shtë. Të kondicionire të bërë shumë dzete. Po vapë shumë. O djali, fike pa të kondicionirin. Në shmenë të flakës, po hajtë do të reha. Që sot është takimi jonë i parë, po unë kam kaq kohë që po e pres këtë moment dhe jam përgatitur për përfundimin ton. A do ti? Ma do nësh? Që shkjo mo? Kjo e fort, në kotë ka qenë gjitha. Qa ishte kjo mo? Së ishte si e fort? Këshu është floriri. Êshtë që ki fort. Me si tretet. Të thjesht kliente. Gjena. Që ishte ajo, ma? Që bërë? Si u këllit ashtu si kafshme nuk e vure dorën për para? Po, ku më pijen mua këta, more, zot? Ore, po ti u këllit e si kafshme, ma? Ore, ma shpife, ma, po ti që ke i pa edukat fare, ma? Një sekat, gjoktu ti. Se me njerës që nuk din të hanë, të pa edukatë, si ty, unë nuk ha dhe nuk rrinë të avolinë. Që nuk si bjerë më telefonit tim. Regull, mos si bjerë po të themë.